Mirë se u rikthyet në Studio Live, ne ndërsa vjojmë temi së bashku do të flasim për një temë e cila është mjaft e prekshme dhe aktuale. Arber bëhet fjalë pikërisht për situatën e pandemisë koronavirusit me dalje në pa edhe të një varianti të ri të COVID-19 siç është Omikron. Është bërë shqetësuese kryesisht në shumë vendet e Europës, por është së fundmi edhe në Britaninë e Madhe dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Aty janë në fakt regjistruar dhe rastet e para me këtë variant të ri, por ne do të flasim për më shumë detaje. Po. Kemi dy mjek, në fakt, do të kemi një lidhje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me zotin Skënder Myrtezani, është mjek epidemiolog. Përshëndetje, mi mbrëma, zotin Myrtezani. Mi mbrëma, përshëndetje, faleminderit të ftesë. Ndërsa nga Londra e Anglisë, kemi drejt për së drejti Lejdon Shapo, specialist i shëndetit publik. Përshëndetje, zotin Shapo. Mi mbrëma, jam doktor gjithashtu. Gjithashtu doktor, pa tjetër. Dhe drejtori track and tracing në Save. Knesi qeni, me ne faleminderit shumë. Fillimisht një përshkrim të asaj situate që po ndodh me prapin e variantit të ri Omikron, zoti Myrtezani, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Siç e dini, varianti i ri filloi diku në Afrikën e Jugut, po nuk do të thotë se e ka gjenezën në Afrikën e Jugut. Së shpejti u përhap në disa vende, tani numërohen 35 shtete që e kanë virusin. Në Amerikë sot morëm vesh se është edhe në New York, ja është në 15 shtetet të Amerikës, është një variant jashtëzakonisht rezistent. Siç e dim, varianta është brezi i ri i virusit të njëjtë, i cili ka pësuar mutacione. Mund të jetë një mutacion, mund të jenë më shumë mutacione. Për fat keq, varianti i ri Omikron përmban një ndryshim në gjenetikën e saj që krijon një rezistencë ndaj antitrupave që i kemi ndërtuar me vakcinë apo me sëmundje kundër COVID-19. Po do të kalojnë edhe disa javë që të kuptojmë më mirë në natyrën, virulencën edhe rezistencën ndaj vakcinës të këtij varianti. Siç e kam shprehur që në mars të vitit të kaluar, kjo është një gjë e pritur, derisa lejojmë shumimin e virusit, variantet do na paraqiten çdo muaj, çdo disa muaj, edhe urojmë që mos të del një variant që është jashtëzakonisht rezistent, shpresoj se nuk është Omikroni, edhe që nuk do t'i përshtatet as një vaksinë, as që do të fillojmë gjithçka prej në fillim. Do të thënë, problemi i varianteve nuk është virusi, po është vendi ku flen virusi, është njeriu, se transmetimi është njeri në njeri, dhe disiplina jonë dhe ignoranca jonë dhe kokforcia jonë nuk lejon që të fitojmë ndaj pandemisë. Faleminderit. Zoti Shapo, një pyetje për ju. Si paraqitet situata në Britaninë e Madhe dhe si po ecën procesi i vaksinimit? Më vjen keq se nuk pata mundësi të dëgjoj doktor Myrtezanin, duket fonia nuk është fort në terezi, por atëherë shkurtimisht me Omikronin dhe rastet këtu në Britaninë e Madhe. Dy rastet e para u identifikuan datë 27 të nëntorit, dhe që nga 27-a, në datë 1 kishte 32 raste, në datë 5 246 dhe në sot që flasim ka 437 raste. Pra, duket fare qartë që në sensin e transmetueshmërisë, ky është 2-3 herë më i shpejt edhe se Delta. Pra, kemi një rritje eksponenciale të rasteve dhe është parë kudo, edhe në Afrikën e Jugut, po edhe në vendet e tjera, që faktikisht ka rritje 2 fish të rasteve brenda 2-3 ditësh. Kjo është e pritshme, duke marrë parasysh numrin e lartë të mutacioneve sipërfaqes virale që ka ky variant i ri, i cili u zbulua nga specialistët në Afrikën e Jugut, aty ku dhe ishin fillimet e para. Doktor Shapo, po rrezikshmëria e këtij virusi përhapet shumë shpejt aty, 2-3 herë më shpejt se variantet e tjera, por rrezikshmëria si paraqitet krahasuar me të tjerat? Do dalë dhe kjo rrezikshmëria, po paraprakisht na intereson transmetueshmëria. Ishte njëri problem që hasëm me Deltën kur filloi në atë fillim prilli, në të njëjtin format, në të njëjtën mënyrë.
Ky ka benefitin që faktikisht përmes testit PCR, një test që ekziston për testimet në komunitet, gjysmat e rasteve mund t'i kapin përmes atij testi. Pa nevojën për të bërë sekuencim genetik, i cili kërkon një javë plot. Kjo është një anë pozitive. Ana tjetër pozitive është që nga të gjithë rastet që janë parë deri tani, asnjë prej tyre nuk është i shtruar në spital. Pra, në sensin e agresivitetit, ky ende nuk është parë që të tojë raste në spital në sensin e ashpërsisë së tij. Pra, i prek rastet, por të kemi parasysh një gjë. Ai në Afrikën e Jugut, për shembull, pati një përhapje ku 25% e popullatës së vaksinuar dhe një pjesë e mirë e popullatës e ka kaluar infeksionin. Pra ka një mbrojtje, ka një kujtesë imunitare. Është popullatë e re në të njëjtën kohë. Pra na duhen të dhëna koherente në kohë nga shumë vende për të parë se si sillet ky, sa i ashpër është, sa persona do të çojnë në spital, për momentin këto pozitive, janë në krahun tonë, dhe në të njëjtën kohë të dhënat paraprake janë që ky ka një ndikim në antitrupat neutralizues, padyshim, se ka ndryshim total të shtyrës, dhe kjo është parë dhe me variante të tjera, jo dhe aq me tetën, por në të njëjtën kohë ne kemi të tjera aftësi mbrojtëse, ato përmes vaksinës, ato përmes testave të, pra personat që janë me vaksinim dyshist, ata që kanë kaluar me një dozë, dhe gjithashtu ata që bëjnë një booster, dhe çfarë bën boosteri, fuqizon pikërisht antitrupa neutralizues që fillojnë të bien me kalimin e kohës. Pra doza e tretë e vaksinës, i themi neve. Shpresat janë pikërisht. Shpresat janë që ky të mos bëjë të atilla dëme sa që shpritej ato ditët e para kur u identifikua. Gjithsesi, është për të parë, sepse unë jam shumë numerat, si pasojë e transmetueshmërisë madhe dhe xhepave popullatës të pavaksinuar, jo thjesht në Britani, ku ka mbi 80% vaksinime, por popullatëve kulturave, popullatëve që kanë marrë vaksina jo aq potente, dhe aty ku ka nga ata që janë hezitues për një shtër arsyesh, atë na duhet t'i vaksinojmë sa më parë. Doktor Multezani, ka rezultuar që edhe personat të cilët mund të kenë qenë të vaksinuar me 1, 2 apo 3 doza në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të jenë infektuar nga Omikron? Tani për tani 99.9% të infektuarve me COVID-19 janë të formës Delta. Edhe shumë pak din për Omikronin, po studimet janë dyert janë të hapura, po studimet të thella dhe të shpejta, ashtu që për disa javë do të kemi më shumë njohuri. Është një gjë e qartë se numri i rasteve me COVID-19 është duke u rritur pa mas. Unë mendoj se në popullatën e pavaksinuar apo ka dhe të vaksinuar? Ka dhe të vaksinuar, të cilat po fati është i madh që një statistik tjetër e zbut atë që thash më parë. Numri i hospitalizimeve dhe i vdekshmërisë nuk është në rritje. Kjo bën që vaksinimi përsëri të ketë të rezulton me një pozitivitet të pritur dhe me minimizimin e viktimave nga kjo pandemi. Vaksinimi është mënyra për të mbijetuar, maska është mënyra për të prevenuar këtë të keqe. Edhe si thash më parë, në Amerikë punohet me të madhe të studiohet mirë Omikroni. Ne i kemi mësuar mutacionin deri tani. Shpresoj se organizata ndërkombëtare botërore do të marrë një aksion më të shpejtë që të bëhet sekuestrimi gjenetik edhe të shiket Omikroni sa është i përhapur në botë, derisa vërehet në botën lindore, si të themi, anë e Rusisë, pjesa e ish blokut komunist, se sa është numri i këtij varianti prezent. Do të thonë sekuestrimi gjenetik që edhe Shqipëria merr pjesë në këtë aksion të identifikimit të varianteve, të bëhet sa më shpejt shohim me të vërtetë sa është Omikroni i përhapur. Nuk kemi njohuri të saktë, vetëm raste të veçanta në Afrikën e Jugut.
Edhe në Holland u paraqitën 13 në një vjetore. Lejoni t'ju bëj një pyetje të dy, po. Dhe një pyetje të fundit kam për të dy ju. A mos ndoshta po kthehet edhe Covid në një lloj gripi normal, sezonal? Doktor Shapo, me që e kishe fjalën doktor Myrtezani. Atëherë, shkurtimisht, do të jap një dy indikacione të mundësisë që ky variant i ri ka për t'i marrë kurorën detës. Nuk është thjesht do jetë ky variant që do dominoj në javët apo në janar të 2022. Në rast se ky variant nuk na çon njerëzit në spital, pra nuk kemi rritje të shtrimeve spitalore, edhe në tjetër kohë nuk kemi rritje të vdekshmërisë, atëherë numrat janë signifikant vetëm për të parë trendet, kush do na smuret lehtë dhe në mënyrë të mesme. Është parë nga zona nga Afrika e Jugut që ky fenomen po ndodh. Le të shpresojmë që do ndodhë edhe në vende të tjera. Ama do kemi një gjë parasysh. Kur fillojmë të diskutojmë sekuencimet genetike, nuk kemi dhe aq shumë nevojë për to, sepse ky në sipërfaqe në tia prezanton dy ndryshime të së genit dhe në rast se PCR-i kap gjysmën e rasteve, e dim që në rast se dikush ka fluturuar nga njëri vend që ka pas këto, dhe dihet kush janë këto vende, dhe një PCR pozitiv ka shanse të mëdha që mbas një javë, mbas 2 javësh të jenë raste me Omikron dhe jo raste me Delta. Mos harrojmë që numrat që shohim tash duhet të shumëzojmë me 4. Qofse këtu në Britaninë e Madhe ka 450 raste themi, në realitet duhet jenë rreth 1200 deri 1500 raste me të identifikuar dhe të pa identifikuar. Tani, ju pyesni me të drejtë a do kthehet ky në një grip sezonal. Po ato tregoj, është shumë shpejt për të bërë një certifikim të tillë, për të thënë që edhe ky do kthehet në një grip sezonal. Mos harrojmë që gripi ka një strukturë genetike shumë më të ngushtë se sa SARS-CoV-2, i cili po na prezantohet me fytyra të reja dhe të forta, të cilat po shkaktojnë val çdo 6 deri në 7 muaj. Për mua kjo është shumë e rëndësishme. Ky dimër është shumë i rëndësishëm dhe duhet të jemi parasysh, ashtu si përmendi edhe doktori në krahun tjetër, Atlantikut, që përveç vaksinimeve të shpejta, përveç dozave booster përforcuese, na duhet në pimësi edhe masat e tjera. Përfshi dhe maskat në ambiente të mbyllura, në grumbullime dhe gjithsesi një informim më i mirë i publikut, i cili do ka 2 vjet afro që përballet me këtë plan dhe e ka humbur durimin dhe ka një biologji sjelljeje të ngjashme si në Amerikë, si në Europë, si në Britaninë e Madhe, ashtu edhe në Shqipëri. Pra, ju nuk do t'i vëmë fajet tek publik, por tek mënyra se si duhet komunikuar ata dhe se si duhet i sjellim ata për të bërë vaksinat pa detyrim fillimisht. Po, doktor Shapo, një fjali të fundit nga doktor Myrtezani në SBA, sepse jemi në limitet e kohës, mjek. Faleminderit, pyetje shumë e bukur. Për fat të keq, Covid-19 është shumë i rrezikshëm edhe ma dinamik se sa virusi i influenzës apo i gripit. Vetëm për njohtim, do të mundohem që sa më thjesht ta sqaroj, derisa sipërfaqja e virusit të gripit ndron një herë në vit aty nga qershori, prandaj edhe deri në fund në mes të gushtit e kemi vaksinën gati, për arsye se organizmi nuk e identifikon këtë virusin e ri që tani është me një mbështjes tjetër. Do të krijohet vakcina për mbështjesin e ri ashtu që të ketë mbrojtje. 40.000 njerëz vdesin në vit nga gripi. Vitin e kaluar sikur Covid-19 i bëri një mbështjellje, një mburoj kundër virusit të gripit, edhe ishte dominant vetë në terrenin epidemiologjik. Po edhe Covid-i për fat të keq punon me variante që ndryshojnë brenda muajve, brenda ditës. Dhe është shumë i rrezikshëm se nuk ka një sinkronizim të kohës si virusi i gripit, po mund të paraqitet në çdo kohë.
nuk është e Omikroni do ta mësojmë shumë shpejt, po frikën e kam nga një variant që komplet del jashtë kontrollit të vaksinës. Vakcina nuk mund ta fiton, edhe variantet mund të ndodhin pas 10 ditësh, po mund të ndodhin pas 10 ditësh apo pas 10 orësh. Prandaj duhet disiplinë e madhe e tërë popullatës në përgjithësi. Unë kam kërkuar një disiplinë të veçantë në trojet tona, por si duket kanë qenë fjalë të kota dhe situata është propaganda bombastike e ignorancës dhe atyre që nuk e njohin profesionin ka qenë shumë e fortë se sa e punëtorëve të shëndetësisë. Kjo duhet të ndryshojë që mos të del mitanti tjetër në tona. Ju falenderojmë të dy mjekëve, të cilët ju kishim në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Faleminderit shumë dhe punë të mbarë. Faleminderit. Faleminderit.